Ahmeti është vetëm një vjeç e gjysëm dhe fatmirësisht arriti të bashkohej me nënën e tij dhe të rritet pranë saj të marrë përqafimin e saj. Kur ai lindi, kushtet ekonomike të familjes së tij detyruan nënën ta linte atë në shtëpinë e foshnjës. Që nga momentet e para të jetës, ai jetoi në shtëpinë e foshnjës, Hana dhe Rozafa, dhe falëndihmës dhe asistencës së ofruar, nëna e tij dashuria tashmë mund ta ketë në krah foshnjën e saj. Ai ka filluar të ecë dhe së bashku me nënën dhe tre motra dhe vëllezërit e tjerë do të jetojnë së bashku. Ndërkohë që Ahmeti i vogël do të vazhdojë të qëndrojë larg babait të tij, pasi gjykata ja ka hequr të drejtë këtij të fundit. Dashuria tregon se merr ndihmë mujore për ushqimet që konsumon ajo dhe katër fëmijët e saj. S'kisha gjendjen ekonomike siç duhet. Po më ndihmuan këto, e arrita që ta marr fëmijën. Po edhe më ndihmojnë këto, më ndihmojnë me ushqime, me rroba. Jo, zanat pastrues, s'ka zanat tjetër. Dashuria nuk e ka të lehtë të tregojë historinë e saj para kamerave. Megjithatë, ajo tashmë ndihet më e fortë dhe e mbështetur në të njëjtën kohë për të rritur katër fëmijët e saj e vetme. Punon me periudha kohë të shkurtra pasi ajo nuk ka një profesion. Megjithatë, ndihet mirënjohëse që falëndihmës së dhënë mund të rrit fëmijët pranë vetes. Prandaj edhe Ahmeti sot është në mbrojtjen e përqafimit të nënës. Më ka ndihmuar. Jashtë masë, shumë faleminderit, i falenderoj jashtë masë. Kam ndihmë ekonomike. Pak ushqimore, më kanë sjellë dhe dy vana. Ja me qëra, më paguaj njërë se burit. Në shtëpinë e foshnjës njihen histori suksesi, dhe sukses konsiderohet kur foshnja kthehet në familjen e origjinës, ose që arrin të birësohen nga familje të shëndetshme. Por derisa të birësohen, këta fëmijë mund të ndjejnë deri diku ngrohtësinë familjare nga familjet kujdestare. Aktualisht, janë 280 familje që ofrojnë për kujdesje për fëmijët e braktisur, nga 90 që kanë qënë.